Këtë pjesën e kujtimeve kemi revoku kujtimet se cilës periud nga se cili drejtar. Kujtoj që kanë qenë interesant për se cilën pjesë. E kemi pas një dhurat vogël simbolike të Prishtinës ku i kemi nderu dhe falemderu për kontributin e se cilit që sot ta kemi në është ta një qëtësi që të planifikojmë projekte të mdha, sepse edhe ajo periud, për shembull dikush karakterizohet me rrugë mshatra, po na kanë qëtësu për projekte mrena qytetit. Dikush karakterizohet me rrugën është pak më të vogla se rrugë gjyllimore, për edhe kjo e ka atë kuptimin e vend që kur i ketë të përfundu me gjitha ti je maj qetë për me planifiku rrugë gjyllimore. E në këtë kuptim ke edhe takimi që një shaj falimderimi për kontributin e tyne deri më tani dhe normalisht që i thash se cilit që ka dikush në ide, jemi të hapun për ide të, dhe projekte të tjera cilat mund i shtym. Kjo krejt qëllimi i takimit edhe jam shumë falemderus që se cili prej tëre ka qenë e ka konfirmu takimin edhe ishte pjesë e takimit.